Të ndëruar shikues, në këta hapsirë të intervistës, do të ndalemi pikrisht edhe tek paralajmërimi i disa qytetarëve për zhvilluar kështu një protestë ditën e mërkurë në orën 17 përpara kryeministrisë, si rrjedhoi rritjes së çmimit të bukës, të produkteve bazë të shportës, por edhe rritjes së çmimit të energjisë që është paralajmëruar së fundmi nga kryeministri Rama, apo edhe të karburantit. Detajet i diskutojmë me avokatin juristin Adriatik Lapaj. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirësu gjeta. Ju keni patur një revoltë të brendshme të shprehur edhe në rrjetet sociale, duket se përgjithsisht kemi mundësinë që të shprehim revoltat nëpërmjet rrjeteve sociale, ku aty ju keni njoftuar se të protestoni për shkak të rritjes së çmimit të bukës, rritjes së produkteve bazë të shportës. Ne edhe më herët kemi diskutuar në këto studio pikërisht për këto problematika kaq thelbësore për qytetarët shqiptar. Në çfarë dëmi tjetër na ka nosur si qytetar, duke patur parasysh dhe atë çfarë na vjen e mbartur edhe nga bota? Personalisht, këto dy javë që shrit çmimi i bukës, kam pritur që qytetarët në nevojë të reagonin, ose grupe dhe organizata cilat meren me dhe kanë fokus këtë çështje, nuk kanë ndodhë, unë nuk më linde për brënda dhe kam vendosë të protestoj. Por të protestoj si individ, nuk kam ftuar njëri, pastaj unë mori dhenë. Pra unë kisha vendosë të dilja ditë në mërkurë të kryeministria për të shprehur mos dakordsinë time në lidhje me rritjen e çmimit të bukës, karburanteve, energjisë elektrike, e me radhë, me radhë. Angazhimi është individual, por shoh që shumë qytetare kanë ndarë këtë shqetësim dhe vazhdojnë shtimet e radhëve të atyre të cilët e ndajnë këtë shqetësim. Sigurisht që problemi që na ka nëset është mirëqenia. Ne, si shoqëri, kemi probleme të mbartura në lidhje me nivelin ekonomik. Rritja e çmimeve në mënyrë të tillë në grup, sidomos për marrat konsumit të tillë, siç është buka, siç janë karburantet, siç është energjia elektrike, që prekin thuajse të gjitha shtresat e popullsisë, por në veçanti shtresat më të varfra të vendit, janë për të shqetësuar, janë për të shqetësuar edhe nga për ata qytetarë të cilët ndoshta këto nuk i shqetësojnë, sepse kanë një nivel të caktuar të lartë ekonomik. Janë për të shqetësuar sepse në momentin që ti e çon deri te buka e gojës, atë qytetarin që s'ka mundësi ta blej, çfarë do bëj? Do vjedhi, do vrasi, do iki. Ha? Dhe kjo çon edhe më tej në prishjen e balancave në shtetin tonë, i cili, siç duket dhe siç është e qartë, i ka mjaft të zhbalancuar. Prishja e balancave, ju e thatë, do të ndaleshim shumë pak, ndoshta edhe tek ngjarja, cilën po e trajtonin pak më herët, ngjarja e fundit në Elbasan. Ne së bashku kemi diskutuar edhe më herët sërish për problemin e sigurisë në vend, për shkak edhe ndoshta të mos funksionimit të strukturës së policisë së shtetit. Vijojnë të ndodhin ngjarjet tragjike, përplasje grupesh kriminale, çka e bën pasigurt edhe jetën e qytetarit. Ku do duhet të injektoj politika apo mekanizmat të ndryshëm qeveria për të amortizuar dhe për të kontroluar? Po thashmë, ky është një problem i shoqërisë, unë ta kam thënë herë tjetër në këtë studio. Ne po vjelim sot frutet e asaj që kemi mbjo në 25 vitet e fundit. Dhe tashmë duhet të fillojmë rikuperimin që pas 10-15 vitesh mund shojmë disa fruta pozitive në raport me këtë që po ndodh, se që Shqipëria në këtë gjendje që është sot vazhdoi dhe do ketë probleme, unë nuk kam asnjë dyshim. Këto janë problemet të mbartura, të cilat vijnë që nga fëmijët që rriten me imëndësi se të jesh i fortë është rruga e durë, se të merresh me drogë është rruga e durë, se të mbash armë është diçka normale, se ta vrasësh tjetrin dhe ti marrësh jetën është diçka krejt normale, se ata bëjnë dy të vrasin dy këtej dhe ju bëjnë 7 dhe vrisin 7 andej është diçka normale. Kthimi i shoqërisë në një xhungël ku më të fortët mbijetojnë duke shqyer gjëjnë për para dhe pastaj edhe vetë më të fortët shqyen nga një tjetër më i fortë që delë rrugës, është një regull dhe është një sistem dhe një rend që ne duhet të marrim masa për ta ndryshuar. Dhe kjo lind edhe te çmimi i bukës. Kush do ta marrë? Kush janë ne? Të gjithë ne si shoqëri. Që te çmimi i bukës. Sepse shoqëria vetë është te çmimi i bukës. Ta them unë pse është e lidhur. Se një fëmijë i cili rritet në kushtet e një pabarazie sociale, ku fëmijët e njërit janë miliarderë dhe tallen me paranë, ndërkohë që ai rritet si një fëmijë që nuk mbush dot barkun me bukë, dhe shoqëria nuk është ndalur të reflektojë
dhe të garantoj mekanizma që nuk krijojnë distanca kaq të mëdha mes fëmijëve, mes familjeve, ai rritet me muef ndaj shoqërisë. Rritet dhe nuk i lihet rrugë tjetër përveç se rrugës së krimit, rrugës së tanis duke vjedhur, siguroj jetesën, pastaj pasi i vjedh një herë, vjedh dy herë, pasi vjedh një vezë, vjedh një pul, pasi vjedh një pul, vjedh një dash, pasi vjedh një dash, merr dhe përdunon dhe vjedh një familje, pasi i bën këto edhe vret, edhe merret me narkotike, i duket krejt normale çdo gjë, dhe ne sapo kemi krijuar përmes laboratorit social një kriminal të radhës. Pra shoqëria nuk mund të kujtohet vetëm kur kris Kalashnikovi dhe pushka. Por duhet kujtohet... Po, ne kemi një shoqëri pasive po, pikrish, gjatë këtyre viteve. Pikrish, e pa aftë për të ngritur, ose të pak të nëse kemi parasysh ngjarjet të natyrës të asaj që ndodhi edhe pas ditën e sotme në Elbasan, ka një pasivitet nga ana shoqërisë. Sepse, në lidhje me këto ngjarje, apo me fenomene që kanë rënësi për jetën e tyre. Këtu fatkeqësisht është krijuar një kulturë, është krijuar një kulturë sipas së cilës kur ndodh në lagje, hajt mos e ska gjë se është në lagje. Kur ndodh te rrugica jon, hajt mos e ska gjë se ndodhi te rrugica jon. Kur ndodh te pallati jon, hajt mos e nuk ka ardhur akoma te hyrja jon. Kur na vjen pastaj te dera e shtëpisë, kujtohemi edhe vëm kujën, obo bo çan ndodhi, obo bo na prishën shtëpinë, obo bo na vodhën, obo bo na vran, nuk funksionon kështu. Duhet të reflektojmë si shoqëri dhe duhet që të mos reagojmë vetëm kur cënohemi ne. O pse pra, pse kjo, nuk reflekton shoqëria? Pse nuk ngrihet? Ky është problemi i shoqërive në tranzicion. Problemi është që nuk mundet që ne këtë tranzicion ta lëmë pa fund. Duhet të japim fund. Dhe fundi jepet duke reaguar për të drejtën. Qoftë kur ajo ndodh në Sarandë edhe ti banon në Tropoj, qoftë kur ajo ndodh në Tiranë dhe ti banon në Tiranë edhe e ke hallën tënde drejt për drejt. Në këtë kuptim, unë revoltën time për çmimin e bukës, se unë si Adriatik mund ta blej bukën. Edhe sikur të 200 me 200% të rritet çmimi. Ë? Mund ta blej se për shkak të profesionit e kam mundsinë. Por kjo nuk do të thotë që unë nuk duhet të mendoj që 1 në 3 shqiptar bukën e ka dhe gjell dhe bukë sipas raportit të Bankës Botërore. Kjo nuk do të thotë që unë të mbyll syt dhe mos të shoh që 1 në 3 shqiptar nuk e mbush dot barkun me bukë dhe të mos flas ndaj shtetit tim i cili nuk krijon mekanizma mbrojtës që të garantoj të pak të bukën e gojës. Është jo normale që të rritet çmimi bukës së gojës me 20% dhe të mos flas njeri. Sigurisht që mund të jetë rritë çmimi i miojt, i grurit në nivel botror. Lënda e parë, po. Mundet. Po hajde ti diskutojmë. Të shojmë se mos ka në një oligopol apo në një monopol të importit të miojt që na i bën këto çmimet. Të shojmë sa i ka fitimet, marzhin e fitimit, ky që na e sjell miojin, apo këta që na e sjellin miojin. A ka vend që këta t'i ndihmojmë, apo të kërkojmë llogari për çmimin. Nëse na ndodh që çmimi që ka arritur në bursat ndërkombëtare dhe këta nuk e paskan me të keq, atëherë çfarë mund të bëjmë për të ndihmuar këta edhe konsumatorin fundor? A mos vao ka vend që sa të kaloj kjo krizë, se me faza janë këto. Shteti ta ul TVSH-n e bukës nga 20% në 0% për shumë, duke garantuar që çmimi i bukës të mos ndryshoj deri në një fazë të dytë kur çmimet në bursë të miellit edhe të grurit të stabilizohen. Mos ka vend që nëse këtë se bëjmë dot se ka faturë të madhe ekonomike, të mblidhemi dhe diskutojmë. More, kemi ca kategori në nevojë që preken drejt për drejt më shumë nga kjo kategori, nga kjo ka nevojë të diskutojë qeveria këto, nuk i ka qeveria. Ja, të tipit. Mos vau, kemi ne pensionistë që nuk e përbaojnë dot rritjen e çmimit të bukës. Mos vau, kemi ne 64.000 familje në nevojë në ndihmë ekonomike që nuk e përbaojnë dot rritjen e çmimit të bukës. Mos vau, kemi persona me paaftësi të kufizuar që me pagesat që marrin nuk e përbaojnë dot rritjen e çmimit të bukës. Mos vau, duhet marrim masa që të paktën këto kategori tua indeksojmë, tua rimbursojmë çmimin që do rritet i bukës në muaj, deri në një moment të dytë që çmimi mund të stabilizohet. Po ajo që ka ndodhur në Shqipëri është kjo, që çmimet kur ikin lart nuk bien më poshtë. Dhe keni parasysh një gjë. Ndodh rritja e çmimit në bursë të naftës sa zëm? Brenda minutit reflektohet në tregun shqiptar. Ulet çmimi në bursë, këtu mbetet e stabilizuar. Këtu vjen ulet çmimi pas 6 muajsh ose nuk ulet fare. Tani këtu ka diçka që nuk shkon. Ne kemi mekanizma, siç janë autoriteti i konkurrencës, siç është Ministria e Ekonomisë, siç është Kryeministria. Ne kemi një fakultet të bujqësisë në Kamës. Pra ne nuk është se jemi një shtet që nuk i kemi ca mekanizma.
pse nuk diskutohet, pse nuk flitet, pse nuk sqarojnë qytetarët, nuk mundet ti thjesht të rrisësh çmimin e bukës dhe çmimin e naftës dhe çmimin e gazit dhe çmimin e energjisë elektrike seri sepse janë produkte të cilat prekin të paktën pjesën më të dobët popullsisë. Të gjithë popullsinë, po të paktën atë pjesë të dobët popullsisë. Janë produkte që ti nuk i shmangesh dot. Në asnjë mënyrë. Dakord. Me drejt ju patët atë revolt të brëndshme, shprehet që do dilni të protestoni, duke protestuar dhe tani. Duke menduar, po, e qartë, duke menduar edhe për shtresën vulnerabël, në nevojë, edhe gjithë ato kategoritë që ju përmendët pak më lart. Çështja është që ka patur edhe më herët iniciativa të tilla, qoftë edhe nga grupe të ndryshme qytetarësh janë ngritur kundrejt një fenomeni apo një padrejtësie, por asgjë nuk është marrë si reflektim nga ana e qeverisë. A do të jetë bindja juaj se pikërisht nëpërmjet kësaj revolte dhe të drejtës tuaj apo dhe gjithë qytetarëve për të ngritur për të protestuar për këtë fenomen, do të ketë reflektim? Ndjes që ta them nuk është e vërtet. Unë nuk di një rast edhe kam të paktën 12 vjet që nga student. Ja do të ta them. Që studentë deri sot të paktën 12 vjet të fundit unë nuk di asnjë rast ku qytetarët janë angazhuar seriozisht. E kanë pas seriozisht protestën e tyre, qendresën e tyre dhe nuk e kanë fituar. Po ti marr me radhë. U organizuan qytetarët kundër importit të armëve kimike? E patën seriozisht, ja dolën. Një sekond. U organizuan qytetarët kundër importit të plerave? Dhe ligjit për miratimit ligjit për importin e plerave u organizuan dhe ja dolën. U organizuan bizneset e Tiranës kundër 10 fishimit tarifave vendore ndaj Bashkisë Tiranë, u organizuan dhe ja dolën. U organizua biznesi i madh kundër ligjit për supergjobat, e çuam gjykat kushtetuese, qëndruam, u fitua, ja dolën. U organizuan banorët e Zharzës kundër tërmeteve që shkaktoheshin aty dhe e patën aq seriozisht sa të shkuan deri në vetë sakrifikimin të tyre. Atëherë duke... pse quani shoqërinë pasive? Jo, ajo që po them është kjo, kur qytetarët e kanë seriozisht dhe e kërkojnë me ngulm të dëgjohen, nuk ka politik apo klas politike që të mos i dëgjojë dot. Problemi është që qytetarët shpesh për interesat vogla, shpesh se nuk duan të aprishin me X-in apo Y-in, shpesh sepse një masë nuk i afekton drejt për drejt. Për shumë nuk preket, se u prish shtëpia aty në Astir, nuk preket ai në Devolt. Shpesh, sepse kanë hallet e ditës, cilat janë më të mëdha se shqetësimet të tjera të vogla, dhe shpesh, sepse e reflektojnë atë që ndodh vetëm kur u vjen në faturë, pra ti nuk e percepton dot rritjen e çmimit të bukës deri në momentin që ai të vjen në faturë. Dhe nuk i paraprin dot, kanë ndodhur që i kanë neglizhuar. Tani, demokracia është një, pra sistemi pluralist ku ne jetojmë, që më thonjë za, është një bime që do ujë çdo ditë, se po e vadite njërë në 6 muaj apo njërë në vit, thahet kjo. Dhe ajo që unë po mundohem të bëj është që për pjesën sa më takon mua, ta bëj. Pastaj këta të tjerët, po janë hatë, letrinë në shpimo, se unë nuk kam dalë të thrasë njëri, unë nuk kam thirë njëri për këta. S'kam thirë njëri sepse në basë ligjit për aktit normativ për pandemin, penalizohem me 50 milion lek. Nuk kam dalë unë thrasë njëri, unë po dalë për kokrën e qefit tim të protestoj kundër rritjes çmimit të bukës. Pse? Sepse nuk dua që fëmia i atij që nuk ka bukë në dark pas 10-15 vjetësh të jetë kontingent krimi për të vrarë fëmijën e atij të cilit sot kishte mundësi por nuk foli. Kjo është çështja. Lapaj, faleminderit që ishit me mua në studio. Faleminderit për hapësirën.